Radoqici me grupet e ti, ja ka djek kamionat, e kanë sulmu me armë lirik zonën, kjo është flisnia e Mimoza Kosori Lilaj, kjo logika e kësojna që se meriton me qenë deputete, sepse e flis edhe mandatin e deputetit. Dje kam kërkuar që Mimoza Kosori Lilaj, kuvendi Kosovës, t'ja merë mandatin për shkak bashkëpunimit saj me Radoqicin. Sot, jam i edhe ma shumë i bindon, kur kjo është në gjendje, që një kompani, Lirik Zoni kompani, që kur një timës kom qenë asion pronor, as i Lirik Zonit, as një tjetër, e cila ka qenë kundërshtore me radio kompani në Radoqicit. Radoqicit me grupet e ti, Radoqicit me grupet e ti, ja ka djek kamionat Lirik Zonit, ja ka djek bagerat, e kanë sulmu me armë Lirik Zonin, e kanë sulmu të ura e ibrit Lirik Zoni kompani, dhe kjo në gjendje me bo bashk kundërshtorin, ata që kanë luftu i bon bashk, bashk punëtor. Kjo është flisnia e Mimoza Kosori Lilaj që me e pështu vetën. Kjo në gjendje me akuzu edhe o QK-n që kanë bashk punu me Serbi për me luftu. Kjo logika e kësojna që se meriton me qenë deputete, sepse e flis edhe mandatin e deputetit. Kjo s'meriton me kon këtu, sepse jo është me eron, sepse me t'akuzu, pa kon kur pronor, pa kon kur bashkëpunëtor, pa me qenë luftar kundër Serbis, edhe ti mi i bo luftetar, ata që kon kundërshtar, mi bo bashk, kjo ftyra e vërtet e Mimoza Kosori Lilaj. Lirik Zoni kompani ka pas pun me institucionet e Kosovës dhe është sulmu nga bondat e Radoqicit në veri. Dhe këshyqani që farë pa vërtet e folë. Hinin Google dhe kërkojni se si është sulmu Lirik Zoni kompani tek lumi Iber, si është sulmu Lirik Zoni kompani në pjesën veriore, nga bondat e Radoqicit, dhe jo i do atë të kecis në i kësoj paftyrsie, dhe jo e doni me bo bashk luftëtore me bashkëpunëtore. Jo, zoj, je bashkëpunëtore në krim.